Me të njëjtin argument si Svetlana Timofeva se nëse kryhet procesi i ekstradimit do t'i rrezikohet jeta në burgjet ruse, edhe i shpalluri në kërkim ndërkombëtar nga ky shtet Igor Kokunov ka kërkuar azil politik në Shqipëri. I arrestuari në muajin ngusht në doganën e Moriçanit, i akuzuar si drejtues i grupeve kriminale ruse, po tenton të shmang ekstradimin në Rusi duke e konsideruar Shqipërinë si vend të sigurt. Këtë të martë, nën masa shumë të repta sigurie, a i doli për herë të dytë për balë trupës gjukuese në Shkodër, por vendimi nëse do transferohet apo jo në Rusi, u shtypër në 7 nëndor. Avokati mbrojtës i Kokunov thotë se në bazë të konventës europiane për ekstradimin, kërkesa duhet të bëhet vetëm nga Ministria Drejtësisë ose prokurori i vendit kërkues. Duhet bëhet verifikimi nga ana e prokurorisë dhe Ministrisë Drejtësisë, nëse prokurori përgjithshëm, ose më konkretisht zëvendës prokurori përgjithshëm i Federatës Ruse, është pikërisht autoriteti i cili ka të drejtë që të kërkojë ekstradimin e një shteti drejt vendit të tij. Sipas avokatit, Rusi akuzohet si drejtues i lartë në hierarkinë kriminale. Jo, nuk ka asnjë akuzë për vrasje, nuk ka asnjë akuzë për vjedhje, nuk ka asnjë akuzë për trafikim të lëndëve narkotike, nuk ka asnjë akuzë për pastrim parash, ka vetëm një akuzë për marrjen cilësisë së pozitës së lartë në hierarkinë kriminale. Është paraqitur kërkesë zyrtare, është adresuar në autoritetin përkatës nëpërmjet shërbimit postar, është marrë konfirmimi që kjo kërkesë ka mbërritur. Normalisht ligji për azilin parashikon afate të konsiderueshme për shqyrtimin e tyre. Igor Kokunov, i dyshuar për disa vepra penale, mes të cilave edhe drejtimin e grupeve kriminale, është arratisur nga Rusia teksa ka qenë në arrest shtëpie, prandaj është shpallur në kërkim ndërkombëtar.